Edhe politika shqiptare ka përkujtuar 5 vjetorin e shenjtërimit të Nën Terezës përmes mesazheve të shpërndara në rrjetet sociale. Kryeministri Edi Rama në këtë ditë zgjolli që të publikojë një video me thënie të çmuara të saj përmes zërit të aktores së mirë njohur Margarita Xhepa. Të duash do të thotë të bësh gjëra të vogla po me dashuri të madhe. Presidenti Ilir Meta në postimin që ka bërë në rrjetet sociale shkruan se shembulli i saj jashtëzakonshëm vjen si mesazh frymëzues dhe reflektimi për më pak fjalë dhe më shumë vepra për ndërtimin e një Shqipërie më të dhëmshuar dhe njerëzore, ku çdo qytetar në nevojë gjen ndihmë për kraje, zgjedhje të halleve, përfshirje sociale, shanse dhe mundësi të barabarta. Të krenosh me Shën Terezën së pari duhet të jetosh veprën e saj, shkruan Meta. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha shkruan se kërmtimi i shenjtërimit të Nën Terezës është një ditë krenarie kombëtare dhe reflektimi. Mënyra më mirë për ta nderuar Shën Terezën është shndërimi i misionit të saj në misionin ton, i shembullit të saj në frymëzim dhe nxitje për të bërë më shumë dhe me prulësi për ata që janë në nevojë e pa mbështetje, të braktisurit e të cëmurët, për cilë shpresë për një jetë më të mirë për gjithë të rinë dhe të rejat, që si të vetmen zgjedhje shohin emigracionin, me besimin se edhe në ditët më të vështira e mira triumfon gjithmonë mbi të keqen. Edhe ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës zgjolli të jap mesazhin e saj ku thuhet se komuniteti global përkujton ditën ndërkombëtare të bamirësisë dhe nderon Nën Terezën, misionaren me origjinë shqiptare, murgeshën, fituesen e çmimit Nobel për paqe dhe shenjtoren, e cila i kushtoi jetën e saj lehtësimit të vuajtjeve dhe dhimbjeve të më fatkeqëve. Shqipëria përkujton gjithashtu ditën kombëtare të Nën Terezës. Në këtë ditë na kujtohet rëndësia e bamirësisë, vullnetarizmit dhe filantropisë, na kujtohet fuqia e madhe e dashurisë dhe kujdesit, dhe siç ka thënë Nën Tereza, ka më shumëri për dashuri dhe vlerësim në këtë botë se sa për bukë.